Shikues të blu, takohemi pas një pauze të shkurtër dhe mbi të gjitha pas përfundimit të procesit të votimit. Ora zyrtare ka shënuar 18 mbylljen e të gjithë popullit në 5 bashkitë dhe qarqet e rëndësishme të Beratit, Matit, Cërrikut, Tepelenës dhe Vlorës, të cilët kanë shprehur vullnetin dhe ndërgjegjen qytetare nëpërmjet votës. Do të jemi në lidhje të momentit me gazetarin Elton Nika, i cili do të na përcjellë edhe momentin e transferimit dhe shoqërimit të kutive të votimit në kazazët përkatëse. Elton, përshëndetje sërish. Përshëndetje Viola, ndodhemi pikërisht në Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve numër 85, i vendosur pranë pallatit, pranë shkollës Ali Demi, më falni, aty ku kanë nisur tashmë edhe dorëzimi i kutive nga të gjitha qendrat e votimit. Procesi në këtë KZAZ i votimit është mbyllur në orën 18 dhe tani ka nisur dorëzimi i të gjitha kutive. KZAZ-ja 85 ka 52 qendra votimi dhe përfshin rajonin 1 në qytetin e Vlorës, një pjesë të rajonit 2 dhe 2 qendra votimi nga rajoni 3. Janë dorëzuar tashmë nga ajo çfarë kemi parë edhe 5 kutitë e para, ndërkohë që në radhë presin edhe komisionerët e tjerë për të flijuar dhe për të dorëzuar pikërisht kutitë e votimit dhe për të nisur më pas edhe procesin e numërimit të votave, i cili mendohet të nisë diku rreth orës 23 të mbrëmjes së sotme, kjo në varësi të dorëzimit të gjitha kutive të qendrave të votimit dhe më pas mbërritjes së komisionerëve dhe të numëruesve dhe për të nisur më pas edhe procesin e numërimit të votave. Nga informacioni që kam Viola, ka nisur dorëzimi i kutive në të gjitha KZAZ e Bashkisë së Vlorës, jo vetëm në KZAZ-ën 85 ku ndodhem aktualisht pra pranë gjimnazit Ali Demi, por edhe në KZAZ-ën 86 dhe 87, këto dyja të vendosura pranë pallatit të sportit dhe në KZAZ-ën 84, e cila ka në administrim të gjitha njësitë administrative të Bashkisë së Vlorës. Në total janë 231 qendra votimi, pra 231 kuti të cilat do të numërohen për të përcaktuar dhe për të vendosur më pas se kush do të drejtojë Bashkinë e Vlorës pas ditës së sotme. Të themi të kemi një përllogaritje të afërt, mund të kemi një rezultat të mundshëm brenda ditës së nesërme, brenda ditës së hënë, Elton? Nga ajo çfarë kemi folur, të paktën edhe me Komisionin Zonal të Administrimit të Zgjedhjeve, mendohet që të nisë pra numërimit diku rreth orës 23, duke shpresuar se jo që në varësi edhe të dorëzimit të kutive që të nisë ndoshta edhe më shpejt, ndërsa shpresohet që numërimi të përfundojë sa më shpejt. Kam përshtypjen Viola që duke parë momentin që fakti ajo kuti gjithë qendrat e votimit janë mbyllur në orën 18 dhe ka nisur tashmë edhe dorëzimi i kutive të votimit, do të mbyllet ndoshta procesi i votimit qysh ditën e nesërme dhe do të kemi padyshim një rezultat, unë besoj që do të kemi brenda ditës së hënë një rezultat paraprak dhe mbi të gjitha të përfunduar të procesit të numërimit për kryetarin e ri të Bashkisë së Vlorës. Elton, e di që do jetë punë e vështirë në vazhdim se do të jesh në ndjekje të procesit të numërimit, ne do të jemi sërish së bashku, ndoshta momente më vonë, të, të përshëndes dhe të falenderoj për sërish. Jo vetëm, jo vetëm kolegu Elton Nika, por edhe kolegët e tjerë, por dhe kolegët e tjerë në, në ecuri do të jenë në ndjekje të procesit të numërimit të votave. Duhet përmendur se në këtë proces votimi të zgjedhjeve të pjesshme në të paktën në qarkun e Vlorës për Bashkinë e Madhe të Vlorës, kanë qenë në mbështetje dhe aleatë e 265 efektivë të policisë nga drejtoria e policisë së qarkut Vlorë, të cilët i kanë marrë në dorëzim që prej ditës së shtunë të gjitha materialet të themi zgjedhore, po ashtu dhe qendrat e votimit, do të vazhdojnë të jenë të jenë koherent dhe transparent edhe në procesin e numërimit, ashtu siç janë marrë edhe në, në ndërgjegje të planit të masave nga nga drejtoria e policisë qarkut Vlorë, por duke qëndruar jashtë ambienteve të komisioneve zonale. Duhet ripërmendur se kemi një të paktën të dhëna nga KQZ-ja deri në orën 18, ku Pjesëmarrja në pesë bashki, por duke do ta theksojmë dhe specifikojmë bashkinë e Vlorës, janë raportuar 193 nga 231 qendra votimi. Pra në total, nga 231 e ritheksoj qendra votimi pjesëmarrëse në këto zgjedhje të pjesshme të 9 nëntorit, raportuar deri në këto momente 193, ku kanë votuar plot 18.111.000 zgjedhës nga totali i parashikuar 144.440 zgjedhës në listat e qendrave të votimit të raportuara deri më tani. Pra, në qoftë se kemi një përllogaritje në përqindje, pjesëmarrja, të themi, me ndikimin më negativ apo me rreze më të shuar të dritës, ka qenë fatkeqësisht Bashkia e Vlorës me një pjesëmarrje të ulët dhe për të dëshiruar që shkon në 18.4%. Në qoftë se do të bëjmë edhe një prezantim të bashkive të katër bashkive të tjera të cilat kanë qenë në këtë garë për kryetarin dhe kryetaren e partisë e drejtimit të bashkive përkatëse të Beratit, të Cërrikut, Tepelenës, Vlorës, gjithashtu do të ndalesha pikërisht tek bashkia e Beratit, për të marrë edhe të dhëna të përgjithshme, ku janë raportuar 95 nga 116 qendra votimi, me një pjesëmarrje 13.492. Ky është qarku i Beratit, me një përqindje 19.8. Bëjmë një analizë të bashkisë së Cërrikut, ku në këto zgjedhje të pjesshme ka qenë surprizuese me pjesëmarrje 24.8 në rendimentin e pjesëmarrjes, raportuar nga 57 qendra votimi në 48 qendra votimi, përkthyer në listë votuesish, plot 8108 votues nga totali 32.000 persona në listat emërore. Do të shkojmë te Bashkia e Matit, ku Bashkia e Matit rezulton me pjesëmarrjen më të lartë dhe më aktive në këto zgjedhje të pjesshme, me plot 39.2 pjesëmarrje të listave votuese. Raportuar nga KQZ-ja, deri në momentet e orës 18 pra të mbylljes së procesit të votimit, nga 47 qendra votimi rezultojnë 34 të raportuar, përkthyer pra në persona të cilët kanë shkundur votën e tyre, ta themi në gjuhën tonë e për të kuptuar që ka qenë e drejtë e tyre për të organizuar e menaxhuar vendimmarrjen lokale në bashkinë e Matit, plot 8270 persona. Do të shkojmë tek Tepelena. Jo keq dhe rezultati i Tepelenës, ku 34.6% nga 21 qendra votimi, kemi të raportuar 13, përkthyer në shifra dhe në persona real të cilët kanë dhënë të drejtën e tyre, kanë përdorur të drejtën e tyre votuese në 2488 persona. Rikthehemi përsëri tek diskutimi apo tek të themi tek ajo që jo vetëm popullin vlonjat, por të gjithë neve na ka shqetësuar në rendimentin e pjesëmarrjes. Vlora me pjesëmarrjen më të ulët. Për të diskutuar në lidhje me këtë tematikë, për arsyet, situatën politike, a ka pasur skema të partive politike të cilat na kanë treguar shenja për zgjedhjet e ardhshme, bashkë me Harillën, kolegun gazetar do të diskutojmë në studio për një pasqyrim të përgjithshëm. Të përshëndes dhe të falenderoj që jeni me ne. Përshëndetje Viola. Ju uroj për dhe ju uroj sukses sigurisht ju komplimentoj për punën që keni bërë sot për të ndjekur në vijimësi, në vazhdimësi gjitha dinamikat e zgjedhjeve sot. Pra zgjedhjet e 9 nëntorit, zgjedhjet e pjesshme, të cilat sigurisht që kanë atë peshën e tyre sepse kanë të bëjnë me atë që do drejtojë qytetin për pjesën e mbetur të mandatit. Harilla, si e vlerësoni, po, si e vlerësoni mbarëvajtjen e procesit zgjedhor të këtyre zgjedhjeve të pjesshme? Së pari, ajo që bie në sy është fakti që situata në cilat u zhvilluan zgjedhjet ishte një situatë e qetë, pra një ditë e qetë, relativisht e qetë, që tregon që vlonjatët në këtë drejtim pra janë qytetarë në sensin më të plotë të kësaj fjale, në sensin më të mirë, dhe që përcollën këtë ditë me maturi dhe me gjithë dimensionin që duhet të përcillet kjo ditë, ky moment i rëndësishëm në jetën e qytetit, në jetën e tyre, në atë pjesë ku ka të bëjë pra me të ardhmen e të gjithë qytetarëve, por jo vetëm. Vlora sigurisht që është një qytet mjaft i rëndësishëm në gjeografinë politike, administrative, ekonomike, sociale të vendit dhe zhvillimet në këtë qytet, pra qytetin tonë, përcillen mjaft me mjaft interes nga i gjithë vendi, por madje edhe edhe më gjerë, sepse Vlora realisht ka treguar në histori që vendos. Pra Vlora është një lloj indikacioni për të përcjellë, për të kuptuar mesazhe, për të përcjellë realitetin, për të përcjellë ato dimensione të cilat gjithsekush prej nesh i pret. Pra është një lloj indikatori prej të cilit ne mësojmë shumë, pra nxjerrim përfundime të rëndësishme. Unë në fakt përpara se të hyj në atë pjesë që ka të bëjë me ditën e sotme, me ato karakteristikat që përcolli 9 nëntori, pra dita e zgjedhjeve të parakohshme të pjesshme vendore, pas të dorëheqjes së pak javë më parë të zotit Ermal Dreta, dua të bëj një historik të shkurtër të zgjedhjeve lokale, sepse sot pra 9 nëntori në historinë e zgjedhjeve në Vlorë është shënon herën e dytë që zhvillohen zgjedhje të parakohshme. Nëse nisemi nga historiku i 35 viteve, kam parasysh që zgjedhjet e para u zhvilluan në 26 korrik të vitit 1992. Pas kësaj kemi zgjedhjet e zhvilluara në 20 tetor të vitit 1996, pra po flas për zgjedhjet vendore, po. të cilat u pasuan me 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 dorëheqjen e kryetarit të zgjedhur të asaj kohe, zotit Gëzim Zilja, gjë që shënoi një periudhë e cila është në fakt periudha vakum konstitucional në aspektin konstitucional, sepse u desh që për herë të parë të arrijë në një zgjidhje në një marrëveshje politike që Bashkia e Vlorës të drejtohej nga dy bashkëkryetarë përfaqësues të respektiv të forcave më të mëdha politike, pra Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike. Ndërkohë që vijmë pastaj në qershor të vitit 1998, që është edhe momenti i parë që shënon pra zgjedhjet e parakohshme në Vlorë, në historikun e zgjedhjeve në Vlorë. Ndërkohë që më mbrapa, pra kemi zgjedhjet e nëntorit të vitit 2000, pastaj po ashtu në nëntor të vitit 2003, kemi në shkurt, në 18 shkurt të vitit 2007, për të ardhur pastaj tek zgjedhjet e majit të vitit 2011 që u pasua me zgjedhjet e qershorit të vitit 2015, ato prapë qershorit të vitit 2019 dhe 14 majit të vitit 2023 për të ardhur sot. Pra, vetëm dy vite e pak pas këtyre zgjedhjeve vendore, ku ne shkojmë sërish si qytetarë, pra këtu në Vlorë shkojmë për herë të dytë në historinë e zgjedhjeve vendore në Vlorë, në mesin e mandatit për të zgjedhur kryetarin që do drejtojë qytetin për periudhën e mbetur të këtij mandati, pra që i bie të jetë më pak se 2 vjet. Gjithsesi, pavarësisht këtij fakti që edhe ky ka atë peshën e vet në karakteristikat e ditës së sotme, po gjithsesi, është një moment që u vlerësua nga të gjitha forcat politike, respektivisht ato që u bënë pjesë e garës, me ngarkesën e duhur për të përcjellë te qytetarët atë që duhet, pra mesazhin që duhet, kjo që, që kjo ditë të jetë pronë e gjithë qytetarëve, moment i rëndësishëm i gjithë qytetarëve për të zgjedhur njeriun që do t'i drejtojë pra për këtë pjesë të mbetur të mandatit. Duket se është një mandat jo me ngarkesën e duhur për shkak të pjesës, për shkak të hapësirës kohore, por që gjithsesi mund dhe merr atë rëndësinë e vet nëse do të gjykojmë pastaj nga ajo çka mund të përcjellim pra rezultati i zgjedhjeve, pra i zgjedhjeve të ditës së sotme. Në fakt, gjëja tjetër që bie në sy me një vëzhgim, me një shikim të të vertikal apo horizontal, po pra të thjeshtë në atë që përbën pra. ditën e sotme ka të bëjë me shkallën e pjesëmarrjes, ka qenë një shkallë, një nivel pjesëmarrje mjaft i ulët që po ta shohim në historikun se jo më kot pra parantezë, historikun e zgjedhjeve vendore në Shqipëri dhe në Vlorë, pra është shënon zgjedhjet me pjesëmarrjen më të ulët. Në fakt, Vlora nuk është dalluar përgjithësisht gjatë gjithë historisë së zgjedhjeve në Shqipëri, veçanërisht në zgjedhjet vendore, për pjesëmarrje të lartë, por gjithsesi kjo është një shifër, është një tregues që besoj që me atë nivel që është diku te 13% mos gaboj, është tregon pra që është qytetarët përcjellin një mesazh i cili duhet të lexohet nga forcat politike, pra duhet të lexohet nga politika. Nuk e di Viola jam jam në rregull me, me zërin, po, me audion? Po, po, jeni i qartë, po. Pra, duhet të lexohet, është një mesazh që duhet të lexohet nga politika për ato për dimensionet që përmban në vetvete, për kuptimin që që përcjell. Pavarësisht se duhet duhen pranuar pra një sërë elementësh të tjerë që kanë të bëjnë me faktin që ekziston, është një një trendi jo vetëm një, në, në Shqipëri që ka pra që përgjithësisht interesi i qytetarëve në aspekte të caktuara ka një rënie, ashtu sikundër ka dhe faktor që unë i përmenda, siç është ai që ka të bëjë me faktin që janë zgjedhje të cilat zhvillohen jo në të gjitha bashkitë e vendit, por vetëm në 5 bashki të vendit, pra të cilat u dekretuan pak javë më parë nga presidenti i Republikës dhe ndoshta kjo ka peshën e vet në atë që unë e lidha pra me nivelin me shkallën e pjesëmarrjes së votuesve në zgjedhjet e ditës së sotme. Pra pra votues të cilët iu drejtuan kutive të votimit për të shprehur vullnetin e tyre për të ushtruar vullnetin e tyre kushtetues në zgjedhjen në përcaktimin e kreut e kryeqytetarit të qytetit të, të Vlorës, por që gjithsesi pra edhe një herë e ripërsëris. Shifra nuk justifikohet, ashtu sikundër dhe ë mjaft eksponentë të politikës, por jo vetëm, sot duke u ndalur në këtë fakt, kanë e kanë shprehur këtë shqetësim sepse thashë duke iu drejtuar, duke iu i mësuar specialisht duke iu drejtuar Vlorës me ato me atë ngarkesë që Vlora përcjell, me atë që unë e cilësova pra në fillim të këtij bashkëbisedimi, Vlora është pra një indikacion që flet dhe tregon në shumë aspekte kur bëhet fjala pra në për për momentet e zhvillimit të politikës, për momentet e zhvillimit të zgjedhjeve, pavarësisht se zgjedhjet e sotme janë zgjedhje administrative, por sikundër dhe është thënë edhe gjatë zhvillimit në të gjitha këto edicionet e fundit të emisionit Fusion në televizionin Blu TV, pra ato kanë ngarkesën e tyre politike, të cilat as, as, në asnjë mënyrë pra nuk mund të veçohen nga gjithë dimensioni i zhvillimit të zgjedhjeve administrative vendore. Gjithsesi, mundet dhe sigurisht që mund të merret parasysh edhe fakti që ë kushtet e motit, por besoj se është dytësore kjo gjë, kushtet e motit pra kanë edhe ato kanë pasur ato peshën e tyre si faktor i pranishëm, pra funksional në atë që përbën shkallën e pjesëmarrjes së qytetarëve në zgjedhjet e ditës së sotme, pra të 9 nëntorit. Por megjithatë, duke parë të ecurinë, dinamikën e zhvillimit të këtyre zgjedhjeve të procesit të votimit sot në Vlorë, them që ishte një dinamikë përgjithësisht nuk ishte luhatje, ishte një dinamikë që u duk sikur qysh në fillim, pra do të merrej vesh kuptohej ajo që do të vinte në fund pra në orën 18:00 me shifrën përfundimtare të, të shkallës së pjesëmarrjes në zgjedhjet e sotme. Ndoshta unë të them se përveç asaj që theksova më sipër, pra është një mesazh për cilët elitës politike, politikës në përgjithësi nga ana e zgjedhësve dhe të cilin këtë mesazh politika duhet ta lexojë qartë me gjithë atë dimensionin që ajo përcjell, por them se edhe arsyet edhe faktorët anësorë nuk duhen nuk duhet të neglizhohen. Kam parasysh këtu edhe faktin që Nëse fillimisht u tha që zgjedhjet e 9 nëntorit do të kishin si pikë reference bashkinë e kryeqytetit, pra ajo ishte një një lloj ngarkese e cila sigurisht që kishte peshën e vet të pazëvendësueshme. në shkallë vendi, pra bëhej fjalë për 6 bashki ku më e rëndësishmja ajo e kryeqytetit do të ishte pjesë e procesit të votimit në zgjedhjet pra të pjesshme vendore të ditës së sotme. Fakti që për shkak të masës së pezullimit që dha Gjykata Kushtetuese dhe më pas me vendimin e vet të datës së 31, pra 31 të javës kaluar, që u komunikua pra për ankimimin që ishte bërë ndaj aktit të pezullimit nga ana e, e tashmë kryetarit të Bashkisë së Tiranës, zotit Veliaj, pra me sa duket edhe kjo ka pasur atë peshën e vet në atë lidhej me interesin e qytetarëve, interesin e drejtpërdrejtë qytetarëve për t'u bërë pjesë e votimit. Pra një sër, janë një sërë faktorësh, të cilat mund të them që ndikuan në tërësi për atë që kemi tashmë të regjistruar, pra një fakt real, shkallën e ulët të pjesëmarrjes së qytetarëve të Vlorës. Por e them dhe një herë, e ritheksoj, ajo që lidhet me e, trendin e, e, e viteve të zgjedhjeve të fundit, qoftë nivelit, qoftë të dimensionit politik, por dhe atyre administrativ, sikundër janë zgjedhjet vendore, pra që në Vlorë ose Vlora më saktë nuk ka qenë e dalluar, përkundrazi pra është përvijuar si një qytet, si qyteti ku përgjithsisht shkalla e pjesëmarrjes, niveli i pjesëmarrjes së zgjedhjeve ka qenë relativisht i ulët, pra duke e lidhur me këtë fakt them se dhe shifra e ditës sotme, treguesi i ditës së sotme është një tregues i cili nuk duhet na bëj ose nuk duhet na habisi pavarësisht asaj që unë thashë pak më lart. Pra pavarësisht asaj që lidhet me mesazhin e fortë që përcjellin qytetarët vlonjat në tek elita politike në vend, e cila duhet ta marrë këtë mesazh, ta lexojë për në funksion të asaj që vjen më pas, pra me asaj çfarë do ndodhi sepse vijnë shpejt zgjedhjet e tjera vendore administrative, pra më pak se dy vite më pas dhe sërish sigurisht pavarësisht se në 11 maj kishim zgjedhjet politike, por zgjedhjet pasojnë shpejt njëra tjetrën. Përpara se mesazhi që të marrë politika për pjesëmarrjen e ulët, mos ndoshta kjo ka qenë të themi një strategji e komunitetit vlonjat për t'i treguar ndoshta qeverisë Rama të themi, dhe jo vetëm, që Vlora ka privatësi, ka autonominë e vet vendore, apo ta të themi që mund të dëshifrohet dhe të përkthehet edhe në një lodhje dhe indiferencë politike. Apo nuk ishte dhe koha e mjaftueshme, Arila, e prezantimit të politikave dhe frymës së re të tre kandidatëve në garë për për zgjedhjet administrative të Vlorës. Mund të qëndrojë ndonjëra nga këto tre zgjedhje? Unë e përmenda pra pak më sipër që ai mesazhi që qytetarët vlonjat i përcjellin elitës politike është pikërisht ai që ti përmende, pra dhe që elita politike, qoftë mazhoranca, qoftë opozita duhet ta lexojë qartë këtë mesazh, sepse ka të bëjë me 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 shkallën e besimit, ka të bëjë me atë se sa masa e qytetarëve e zgjedhësve është e, interes, e interesuar për t'i shndërruar zgjedhjet, jo vetëm ato vendore, në zgjidhje në mënyrë në, në, në një mënyrë për të përcaktuar në mënyrë efektive, pra për të përcaktuar ë uh, mekanizmin e nevojshëm drejt ritmeve, drejt integrimit, drejt standardeve të reja të zhvillimit. Pra ka të bëjë me raportin besim, shpërblim i këtij besimi në aspektin kushtetues. Pra, e thënë më qartë, Nëse partitë politike do të dinin të punonin më mirë, kam parasysh kjo është pjesa e dytë, pjesa pragmatiste, ose në vijim, pra duhet të gjejnë mekanizmin e duhur për të punuar me zgjedhësit respektivisht në pozitat e tyre, pra qoftë mazhoranca, qoftë ë opozita, të dinë të bëhen të besueshme në masën që duhet tek qytetarët dhe sigurisht që edhe ritmi pastaj do të jetë ndryshe dhe unë kam besim se kjo mund të arrihet. Por thashë pikësëpari të jetë vetë elita politike e cila në sytë dhe në vëmendjen e qytetarëve, e zgjedhësve vlonjatë, të jetë ajo që duhet, ajo që duhet të marrë dhe merr në mënyrë të plotë dhe të drejtpërdrejtë fatet politike dhe gjen rrugën dhe rrugët e duhura për të shkuar atje ku duhet të shkojmë. Në fakt, duhet ta pranojmë pra se gjatë veçanërisht gjatë javëve të fundit kemi një sërë ngjarjesh të cilat realisht duhet të ishin shteruar. në argumente besimi, në argumente të forta, të cilat duhet të çonin në atë mënyrë, në atë raport të drejtpërdrejtë të, të zgjedhësve, në atë besim, në rritjen e besimit të tyre për t'u bërë pjesë e këtyre momenteve të jashtëzakonshme që janë zgjedhjet si një mënyrë pra për të shprehur vullnetin e tyre kushtetues në rrugën në mënyrën se si duhet të duhet të ecë Shqipëria. E thashë, zgjedhjet vendore nuk janë thjesht zgjedhje administrative. Kanë atë pjesën e padiskutueshme, praninë e padiskutueshme të pjesës politike, e cila është po aq e rëndësishme sepse janë zgjedhje me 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 dimension të të dyfishtë, pavarësisht se në ligj quhen thjesht zgjedhje administrative. Nëse në këtë rast, pra, unë kam parasysh momente të tilla. Ti i the Viola që Ndoshta koha ishte e pakët, sigurisht që edhe edhe koha ka atë peshën e vet. Bashkë me ato faktorë që unë e përmenda më sipër, pra do zhvillohen apo nuk do zhvillohen zgjedhje në kryeqytet, por kemi edhe elementin tjetër, pra që kandidati i tretë ë si pjesëmarrës në garë u zgjodh, u përcaktua, u saktësua vetëm në mos gaboj pra 10 ditë përpara 9 nëntorit. Pra janë një sërë elementësh të cilat dhe këto kanë ngarkesën e tyre. Pra një kohë e cila është relativisht e pamjaftueshme që subjektet garuese në këtë moment, në këto zgjedhje vendore, qoftë subjekte politike, por edhe kandidatë të pavarur, siç është rasti i zotit Nika, pra Gjergj Nika, pra nuk ndoshta nuk e patën atë atë kohë të nevojshme të mjaftueshme që të jo vetëm të ndizin motorat, por t'i shtronin siç duhet në ritmin e tyre të punës. Pra në këtë kontekst nuk nuk është se unë e përjashtoj një moment të një një faktor të tillë që sigurisht ka patur peshën e vet në rezultatin e ditës sot, kam parasysh për rezultatin e, e, e pjesëmarrjes. Pra treguesin e pjesëmarrjes që është më i ulti në historinë e, e, e zgjedhjeve vendore në Vlorë, por edhe në në Shqipëri po të marrim pra 5 5 bashkitë ku zhvilluan zgjedhjet e parakohshme të pjesshme vendore të ditës të sotme, pra të 9 nëntorit. Cili mendoni se do të jetë reagimi i radhës? Duke qenë se objektivi të themi edhe i kandidatit fitues ose i kandidates fituese për drejtimin e Bashkisë së Vlorës, por gjithashtu i qeverisë Rama ka qenë në këto zgjedhje të paktën të pjesshme dhe jo vetëm, Por këmbëngulim tek dita e sotme ka qenë masivizimi i votës. Të dalin njerëzit të votojnë. Në fakt kjo është bërë, është një thirrje që është ka qenë prezente gjatë të gjithë këtyre javëve, veçanërisht në gjatë javës së fundit. Edhe ne në emisionin Fusion e bëmë një thirrje të tillë që qytetarët duhet t'i drejtohen në mënyrë masive këtyre kutive të votimit në datën 9 nëntor. Është një thirrje një thirrje që vjen natyrshëm dhe qoftë mazhoranca, qoftë zoti Rama e ka bërë këtë gjë, e bëri dhe sot në mëngjes, postimin e mëngjesit që ai duke rikujtuar në orën 7 e 2 minuta, pra të mëngjesit vetëm 2, 2 minuta pasi zyrtarisht filluan filloi procesi i votimit në 5 bashkitë e vendit të cilat u përfshinë në zgjedhjet e ditës së sotme, pra e ka bërë këtë gjë në mënyrë të vazhdueshme kreu i mazhorancës, por edhe mazhoranca në tërësi, por edhe strukturat në nivel vendor, po të shohim atë që ka ndodhur gjatë këtyre dy jave, kur strukturat e subjekteve garuese qoftë atyre politike, por pak më vonë pra dhe kandidati i pavarur dhe i pambështetur nga asnjë parti, siç ishte zoti Gjergj Nika, pra e, e, i, i kanë mësuar këtij fakti, sepse duhet thënë dhe duhet pranuar që një e, shkallë, një nivel pjesëmarrjeje e, e lartë ose relativisht e lartë, kuptohet që u jep një tjetër dimension zgjedhjeve, i bën ato më të prekshme, i bën ato më të rëndësishme në aspektin e asaj që përfaqëson si si momente kushtetuese të cilat u japin qytetarëve atë atë shpresë, u japin qytetarëve atë besim për t'u bërë pjesë e e procesit të ndryshimeve të zhvillimit në në vijimësi. Por gjithsesi, koha e pamjaftueshme që unë e përmenda dhe më sipër, por edhe ajo që do të lidhet më mbrapa me vijimësinë, do të tregojë pra se si do të reagojnë qoftë partitë, pra mazhoranca, opozita, po qoftë edhe qytetarët në atë që duhet që momente të tilla t'i shndërrojnë në në momente të rëndësishme, ashtu sikundër parashikon Kushtetuta, kushtetuta në funksion pra të zhvillimit të vendit. Ne kemi një moment, kemi një dimension, një ngjarje shumë të rëndësishme që ka të bëjë tashmë me integrimin evropian. Vetëm pak ditë më parë, pra në datën 5 nëntor, u dorëzua progres raporti i Komisionit Evropian për Shqipërinë, e cila iu dorëzua pra kryeministrit Rama në një konferencë të përbashkët për shtyp me ambasadorin e delegacionit evropian në Shqipëri, zotin Gonzato, ishte një progres raport, pra e zgjerimit së bashku me me raportin vjetor 2025 për Shqipërinë janë dy elementë të këtij të këtij progres raporti, pra përgjithsisht raporti që kishte të bënte me Shqipërinë ishte një raport i mirë, pra mori nota pozitive pavarësisht atyre momenteve që tani tashmë janë diskutuar dhe nuk janë pjesë, dhe s'mund t'i bëjmë pjesë të të të, të këtij bashkëbisedimi së bashku. Pra, është një është një moment që për Shqipërinë është një zhvillim krucial, pra shumë i rëndësishëm në ardhmërinë e saj, në ardhmërinë e vendit tonë, në ardhmërinë tonë, në të ardhmen tonë drejt familjes evropiane dhe në funksion të këtij të kësaj strategjie, të kësaj të këtij prioriteti që është tashmë si prioritet kombëtar, duhet të orientohemi dhe duhet të jemi të ndërgjegjshëm në atë që duhet të realizojmë pra për të realizuar detyrat tona siç duhet që dhe ritmet e këtij procesi të jenë ato që duhet të jenë sepse nuk duhet të harrojmë pra që në 27-ën sikundër është thënë tashmë rëndor rëndom është bërë e qartë mbyllet pjesa teknike e negociatave dhe këtu në këtë moment pra unë rikujtoj që nga 6 grup kapituj janë hapur 5 deri tani dhe i gjashti pritet të realizohet pra të hapet brenda dhjetorit. Pra në këtë kontekst, duke patur këtë sfond të rëndësishëm të rrugëtimit të Shqipërisë, them që zgjedhjet e ditës së sotme, pra zgjedhjet e pjesshme të 9 nëntorit të pjesshme të parakohshme, pra vendore të 9 nëntorit, duhet të ishin dhe duhet të jenë realisht një stacion, një stacion frymëmarrjeje, por për një për një ritëm të ri në rrugëtimin tonë, sepse 27 2027 them që është momenti që ne duhet na bëjë të gjithë që të jemi të ndërgjegjshëm sepse tashmë duket dhe po përafrohemi tek ideja, tek shpresa, tek konkretizimi i asaj ëndrre që ne prej dekadash e kemi patur ne si popull për t'u bërë pjesë e Evropës në mënyrë efektive. Them që në këtë kontekst, pavarësisht asaj, pra, pavarësisht këtij momenti që lidhet me shkallën e ulës e ulët të pjesëmarrjes, ë jemi të ndërgjegjshëm pra se jemi duke duke realizuar. Në fund fundit, nëse i referohemi asaj shprehjes që unë flas me eshtrin time dhe ky është një mesazh. Pra dhe ky është një mesazh për të treguar se ne si popull jemi të të, të ndërgjegjshëm, jemi jemi ë pjesë e një ë dimensioni që ne dim ta menaxhojmë dhe dim ta përcjellim në mënyrën tonë qoftë përmes votës, qoftë në mënyrën se si reagojmë për të bërë të kuptuar pra që rruga duhet të jetë kjo. Pra çdo gjë tregon, pra çdo gjë është një mënyrë për t'u bërë pjesë e një rrugëtimi të përbashkët në gjetjen e mekanizmave të duhur. Sigurisht që në këtë proces është mazhoranca ajo që ka peshën më të madhe, por pa opozitë nuk ka se si të kuptohet. E meqë përmendëm opozitën, unë dua të kujtoj këtu se edhe vetë fakti që përzgjedhja e kandidaturës nga ana e opozitës kaloi përmes një linje të ashpër debati, mjaft të pranishëm, pra sepse në mënyrën se si u zgjodh ky precedent, pra kjo mënyrë për të për t'u përfaqësuar në zgjedhjet e nëntorit, pra pati ajo sigurisht atë peshën e vet, aq sa në një nga emisionet që Fusion javëve të fundit, pra kur erdhi fjala për diskutuar për mekanizmat, për mënyrën për atë çka metodologjia që gjeti dhe përcaktoi opozita për t'u përfaqësuar në këto zgjedhje, pra mjafton ajo për të kuptuar pra që edhe opozita ka peshën e vet të fajit në këtë mes në gjetjen e rrugëve të duhura, gjetjet të, në mënyrë se si është prezantuar pra tek masa e anëtarëve të vet, e militantëve të vet, të gjitha strukturat e vete e vet e veta. për të qenë ballëhapur, për të qenë pra besimplotë në një proces zgjedhor i cili pavarësisht se është i pjesë, pavarësisht se është i përkohshëm, pavarësisht se bëhet fjalë për një mandat që nuk zgjat më shumë se 2 vjet, madje më pak se 2 vjet, ka peshën e vet sepse është një indikacion i cili mund të përcaktojë pra vijueshmërinë e zhvillimit të ngjarjeve. Dhe këtu e shikoj edhe atë anën më të rëndësishme të dimensionit politik të zgjedhjeve të sotme, pra e përcak e ripërsëris në ligjëratë të drejtë, pra zgjedhje të pjesshme, të parakohshme vendore. Të falenderoj dhe mirënjohje që ndatë dhe shkëmbyem mendimet së bashku. Edhe unë ju falenderoj për këtë lidhje, për këtë bashkëbisedim të shkurtër dhe njëherë ju komplimentoj pra dhe ju uroj sukses në mënyrën se si e menaxhuat pra ditën e sotme të zgjedhjeve duke duke të votimit duke përcjellë pra tek qytetarët informacionin e duhur, duke kryer, duke luajtur atë rolin që duhet të luani në këtë mes si një institucion mediatik i cili ka peshën e vet mjaft të rëndësishme në zhvillimet jo vetëm lokale. Ju përshëndes. Faleminderit, edhe unë ju përshëndes. Ishim dhe ndamë së bashku eksperiencën dhe qëndrimet me Ariola Koçin. I rikthehemi procesit, procesit të zgjedhjeve të pjesshme të 9 nëntorit, të kësaj të diele. Ishte një proces në vija të përgjithshme transparent, korrekt dhe mbi të gjitha u ndoq një linjë dhe një teknikë elektronike siç është pikërisht lista e zgjedhësve nëpërmjet makinerisë PEJ. Të themi se në 231 qendra votimi, prej të cilave Vetëm 171, në mos gabofsha, në vlera dhe në shifra, ishin pjesëmarrës edhe të raportuar deri më tani. Procesi ka qenë faktikisht me incidente të vogla, gati gati të, të pakonsiderueshme. Por, ajo që lë për të dëshiruar është se indiferenca e komunitetit vlonjat nuk mori pjesë, ose pse nuk mori pjesë në vendimmarrjen në vendimmarrjen lokale të Bashkisë dhe Qarkut të Vlorës. Padyshim që pati tranzicion në këtë periudhë. Pati tranzicion qoftë edhe në prekjen e autonomisë së Bashkisë së Vlorës, konsiderohet si autonomia dhe pavarësia e saj për të vendosur ose për të shfuqizuar, të themi, rendin, rendin administrativ dhe kronologjik të drejtorive apo administratës që menaxhon. Por gjithashtu, edhe dorëheqja e ish kryetarit të bashkisë bëri vend që të jemi në këto zgjedhje të pjesshme sot më 9 nëntor. Është një proces që u hap në orët e para të mëngjesit, ashtu si përherë është pjesë e procesit elektoral, pra ora 7 qendrat e votimit i ka gjetur të hapura dhe të gati për të mirëpritur votuesit në 5 bashki të, të Shqipërisë. Por do ndalemi dhe fokusohemi te Vlora. Procesi është mbyllur më herët, në rreth orës 18, ndryshe nga proceset e tjera elektorale që kanë qenë ora, ora, orari zyrtar 7 me 19, sot u procesi u mbyll në orën 18. A ka qenë koha e mjaftueshme që vlonjatët Njësitë administrative të qarkut të Vlorës të kenë pasur ndërgjegjësimin, kulturën, vullnetin, qytetarinë që qoftë kujtdo prej tre kandidaturave që janë në garë për të drejtuar bashkinë e Vlorës, të shkonin dhe ta jepnin të votën e drejtë kushtetuese dhe legjitime për të dhënë një mendim të tyre në vendimmarrjen politike. Shikojmë që vetë rezultati dhe vetë statistika tregojnë që vlonjatët kanë zgjedhur mënyrën do na vinte keq të the, të thonim dhe të shpreheshim bojkot, por gjithsesi i dëshifruar në gjuhën popullore ose në mendësinë vlonjate ka qenë i tillë. Ne do të rishihemi vetëm pas pak. Pas pak me të tjera zhvillime, duke qenë se procesi i votimit është mbyllur. Të tëra qendrat e të tëra kutitë e votimit tashmë janë transferuar në për të qenë pjesë e procesit të numërimit që do të besoj do të fillojë në mesnatë, në orët e para të mëngjesit për të vazhduar më pas e për të pasur të tjera të dhëna së bashku. Një kohë e mjaftueshme ndoshta për të shkuar mesazh ose për të përkthyer ky mesazh në forcat politike, qoftë mazhorancë, qoftë opozitare. Kush gaboi më shumë, kush gaboi më pak. Pas pak.